Video që po bëhet virale, frenat nuk funksionojnë dhe avioni përplaset. Frik dhe panik në fluturim për këngëtaren e njohur dhe bashkëshortin e saj. Jemi shokuar. Elitra Lamborghini dhe Afrojack përjetuan momente frike teksa po fluturonin me një avion privat që po i çonte nga Parisi në Antwerp. Të dy kanë treguar gjithçka në profilin e tyre në Instagram për shkak të motit të keq. Avioni u detyrua të bënte një ulje emergjente. Avioni është përplasur mbi bar, por fatmirësisht nuk është përmbysur, por është ngadalësuar. Ende nuk po i gjej dot fjalët, ka shkruar e shokuar këngëtarja në rrjetin social. Elektra ka rrëfyer hap pas hapi fatkeqësinë e saj për fat të mirë me një fund të lumtur, e kompletuar me imazhe të momenteve të ndryshme. Ne ishim vërtet me fat sonte, nisi ajo rindërtimin e skenës. Fillimi i fluturimit ishte plot turbulenca, por gjithçka po shkonte mirë, shkruan ajo duke treguar pamjet e bëra menjëherë pas ngritjes dhe vazhdon. Gjysma e udhëtimit ishte mjaft e qetë, por momenti frikës për të dhe të dashurin e saj filloi më pas. Fillojmë të zbresim duke u përpjekur të shmangim stuhin, shkruan Elektra duke postuar një foto të re. E gjejmë veten me stuhis që ishte shumë e fort, duke inkuadruar qiellin e zi. Duke treguar dhe inkuadruar qiellin e zi. Fillojmë të ulemi në pistë në mes të stuhis dhe piloti fillon të bërtas, frenat nuk funksionojnë dhe mjeti përplaset me barin, por fatmirësisht nuk na përmbysi, por arriti të frenoj. Vion Elektra Lamborghini, e cila ndau imazhet e avionit në lëndin dhe mjetet e shpëtimit që e transportonin atë dhe të dashurin e saj në një ambient të sigurt. Historia e tyre vazhdon nga komisariati ku ata të dy përpiqen të buzëqeshin pavarësisht frikës. DJ ka rrëfyer edhe në rrjetet sociale fatkeqësinë. Kishim shumë fat që avioni ynë u ndal në bar. As gruaja ime dhe as unë nuk jemi të lënduar, shkroi ai. Fatkeqësia Elektra Lamborghinit përfundoi në mënyrën më të mirë të mundshme. Për fat të mirë, ata arritën shëndoshe mirë në destinacionin e tyre ku i pritën festimet për ditëlindjen e 35 vjetorit të DJ-t. Arsyeja për të festuar këtë herë është dyfish.